Akuza e sotme është e turpshme. Qeveria e Sali Berishës, ku Alim Kosova ishte minister, nuk ofronte ndihmë ekonomike, por qoka politike. Në më pak se 2 vjet, ministri Veliaj zhduku abuzimin me ndihmën ekonomike për militantët politik dhe shtoi parat në mbështetjet e atyre që kishin realisht nevojë. Nga 3500 lekë që merrte mesatarisht një familje në nevojë, në kohën kur Alim Kosova ishte minister i Sali Berishës, sot një familje në nevojë merr mesatarisht 5300 lekë në muaj. Thënë ndryshe, 51% më shumë. Kjo për faktin e thjesht se lista është pastruar nga militantët dhe abuzuesit që kishte vënë atje Partia Demokratike. Qytetarët e shohin dhe e prekin vetë ndryshimin që ka sjellë në këto 2 vjet Erjon Veliaj në kryet Ministrisë Mirëqenies Sociale. Pas 21 qershorit, edhe qytetarët e Bashkisë Tiranës do të kenë më në fund një kryetar bashkie që do të punojë për ta dhe për një kryeqytet modern dhe europian.